Unë kam një gjë shenjtë në jetën time. Me atë mentalitetin tim, po përdor termin fshataresk, burrërin. E kam të shenjtë. Por them e kam të shenjtë, e kam të shenjtë. Jo, burrëria nuk është fshatareske. Mirë, po mirë, dakor, po përdor termin popullor. Po, okay, termin popullor, po. Atë burrin. Që do të thotë? Çfarë kam parë? Çfarë kam dëgjuar? Ç'kam kam folur me zotin Berisha drejtues të tjerë të Partisë Demokratike përgjatë këtyre 20 viteve, të niveleve të ndryshme të lartë flasim, të aktivitetit mm -hmm. politik, unë kam vija të kuqe që nuk i shkel. Dhe nuk e kam moralin tim që të dal tani se ç'kam kam folur në shtëpinë e zotit Berisha, i cili më ka kërkuar, e kam takuar kur ishte në arrest shtëpia dhe kam ndenjur 45 minuta gati tek e tek duke folur për politikën dhe ku kam marrë vetëm kaq do të them premtimin për të vazhduar në politikë bashkë. Gjë të cilët nuk u mbajt ky premtim. Kaq. Të tjera detaje as mos mendoni që do t'i them ndonjëherë. Jo, jo, për këtë e bëra pyetjen unë se Kaq. nuk na intereson pjesa pra, tjetër. Dhe thashë edhe në harkun kohor një javë i kam dërguar mesazhe që nuk më përgjigj. Kjo ka qenë kontaktet e mia me zotin Berisha. Mm. Absolutisht asnjë kontakt tjetër. Nuk jam nga ato persona të cilët bëjnë tjerët kur pati ditëlindjen zoti Berisha në kur e patëm 15 tetor, që në 6 mjesit i çoshin mesazhe në grupin e WhatsApp-it për ta uruar më para. Unë as unë s'e kam bërë gjë të tillë. Se kur s'e kisha uruar 3 vite tjera, s'do uroj në vitin tjetër. Po pra, quhet servilizëm pastaj, jo koherencë. Po. E qartë, po në atë grup ti ke thënë që vetëm grup pune nuk është. E kam thënë pra, sepse më shumë nuk artikuloheshin teza, gjëra dhe gjëra, po më merresh me ditëlindje me budalliqe të tjera, me me, me ty bë like, like, ty bë elozhe njëri tjetrit, budalliqe, nuk e kam, nuk është kjo qasje ime. Nuk është kjo qasje ime. Qasja ime është që të jem i rregullt sistematik në opozitë. Detyra ime në komisionet parlamentare, detyra detyra ime në seancë plenare, detyra ime në zonë, takimet në zonë me, me qytetarët dhe detyra ime në media për denoncime. E kuptoj. Dy elemente që duhet të ketë një politikan opozitar, guximin dhe denoncimin. Dy elemente të cilët unë kam patur. Tani, më thuaj çfarë reagimesh more në konfident brenda Partisë Demokratike nga eksponentët kryesorë, qoftë përfshi dhe zotin Berisha pas rezultatit të primareve, fill? Të komplimentoi dikush, Zero, të komentoi. Lloj, s'kam pas asnjë. As urime? Nuk, jo fare, biles nga 2-3 elementë të lartë janë aty që s'po i them emrin, ka qenë shqetësuar që si fitoi ky katunari këto aty. Ah. Si si fitoi ky katunari aty? Po pra thuaj. Nuk nuk të mposhti dot qytetari në këtë drejtim. Mirë, ë tani do të do të ndalemi te momenti kur ti shkove tek Adriatik Lapaj tek Nisma Shqipëria bëhet siç quhet tashmë koalicioni mes tij dhe Endri Çabanit. Në ç'moment shkove? Pse ndodhi? Po. Thashë. Prej mishit dhe gjakut dhe emocionit të fortë. Gjërat. Shumë qindra, qindra SMS, qindra telefonata nga mbështetës, simpatizantë të mi, edhe bashkëpunëtorët e mi të Peqinit dhe edhe nga jashtë shtetit që më kërkuan që që do duhet që patjetër të dal për të kandiduar. Në listë, po. Në një kohë që pata pesë kërkesa po? nga forcat e tjera, i përjashtuar vetëm Agron Shehin, që po e them, kurse të tjera nuk i përmend, kush ishin mm -hmm. gjithë tjerë më kanë kërkuar, mm -hmm. që s'kam kontaktuar asnjëri, po më kontaktuan për të qenë pjesë e formacionit. Po. Dhe nga gjithë këto unë zgjodha për Shqipëria bëhet. Nisma po, e Adriatik Lapajt dhe Endri Shabanit, po. Dhe kjo ka qenë në momentet e fundit sepse nuk pata të dëshirë. Një ditë para apo jo, jo, jo. Dita e a me orë, po, me orë, një orë, gjysmë ore përpara, mm. një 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 po, pra. natës. Dhe unë po të kishe patur qartësinë që do kishte qenë disa ditë përpara, se këtu qëndron gjithë hilja. Po pra, do ishin bërë më mirë gjërat, patjetër. Ishin bërë më mirë një e para dhe unë do të kishe dalë i pavarur për t'i treguar. E pikërisht se kishte shumë nga ata njerëz që edhe uh, unë kam diskutuar që pse nuk ka dalë i pavarur. S'kisha mundësi. Se e kishte të sigurt fitoren. Nuk kisha mundësi për t'u regjistruar mm. më, që do kishte dalë i pavarur dhe për t'i treguar, për t'i treguar që sa vota kisha personale në një mm. kohë që po kaloj çik më më përpara në 2005 për herë të parë, mm -hmm. kur kam kandiduar unë, kam marrë 7% vota në emrin tim personal, mm -hmm. në Peqin 30% partia dhe doli i pari, më falni, i pari në Shqipëri në një kohë që s'kishte fituar Partia Demokratike në Peqin ndonjëherë. Po, po. Fitova. Dhe në 2021 po fal, po kaloj pastaj prap mm -hmm. në vota personale ke 8000 vota personale në një kohë që drejtues të tjerë të lartë Partia Demokratike me 500 vota, me 1000 vota, me 3000 vota, në një kohë që dhe një 1000 e ca vota ishin pa vlefshme rreth 9500 vota personale. Mm -hmm. Do të thotë dhe unë. Dhe unë vaj do, do po shkoja tek kjo qasje që kisha me zotin Lapaj. Në një kohë që të nesërmen që do bëshin formalitetet e mhm. firmës mm -hmm. e diçka po. të gjitha dhe kodi zgjedhor ka përcaktuar që pesë të parët janë listë e mbyllur, do s'do ti është e përcaktuar, thuj hidhu përpjetë, firmos çfarë dush ti letra përpara, si puna e një testamenti ke noteri apo jo që ti revokon në çdo moment. Por që ti nuk ke asnjë lloj vlere ajo. Po ku çe doj kjo pra, ky po pakti? Po pra. Atë po shpjegoj. Po. Atë po shpjegoj. Në një kohë që ishin vendosur pesë të parët, pesë të parët, thash kush janë këto persona? Se i kishin familjar ata, po, po pra. Familjar, familjar, për, për hir të pjesës hapur pastaj. Po. 2019-ën nuk pyetën ato Lul Bashës. I thanë vazhduan hyn parlament ato gjithë. Po. Dorë njëri tjetër. Po. I thanë meqë janë njerëz kot thoni ju, njerëzit e juaj dhe që tërhiqen. A mund të tërhiqet ndonjë meqë që njëri kot? Jo, tha nuk i tërheqim dot. A, ti s'tërheq dot tani sot që s'ke mandatin. Po nesër kur të kemi mandatin, do të thotë, po provoj herë tjetër ti Dastula, provoj herë tjetër. Ishte budallik, mirë. Unë nga padrejtësia ika, do ishe milit, do ishe diletantizëm politik dhe në bie në padrejtësi tjetër, budallik politik nga ana ime. Dhe gjë tash kjo nuk bëhet. E, domethënë gabimi ishte që të mos e publikoje atë atë at hap që po nuk që po ndërmerr. Unë, po problemi është që doli ajo atë natë që shkonte sepse po. do ishte do shkosh në ora 12 aty, tash ti jemi Po mirë, ti nuk është se bëre krim, ëh, se jo, edhe unë tani ia futa kot. Jam shumë i qetë. Po pra. Unë ato, po them Adriatik Lapaj ka humbur shansin e jetës të tij politike se mandatin e parë do merrte në Elbasan. Po që do të thotë që do të ketë jetë një forcë shumë e fortë madhore, se vetë zoti Lapaj mendoj unë nuk kishte A thua ti ke ndërhyr? Po ja ta them pra pikërisht. Të shkon mendja aty. Po patjetër, mm. ça bë sens që ti mos marrësh se nga ato që ishin listë Elbasanit, na dy tre vota të shohim sa do marrin ato. Aq përfundoshin. Mm. A kupton? Njeriu që do merr mandat isha unë. Po. Dhe pse ishte problem që të largoj një nga ato të vijë një bashkëpunëtor im politik i afërt. Mm. Që kisha unë sigurinë që nesër tërhiqej. Po. Kaq siç ka voto njerëz të vet tezën, hallën, xhajën, babën, të dashurat, të gjithë i kontrollonin ato po themi termin, kontrollonin ato që po të po, tërhequr, po, po. do të kishte dhënë që s'u merr mandatin. Ta kupto, kjo nuk bën sens pra. Mm. Që do të thotë pra që është një forcë madhore, mm -hmm. e mhm. madhe që do ta mos e pranon zotin Sula sepse na prish punë. Jo. Ose financuesi i po, tyre. Kushdo që është, e pra se tani këtu kërcet shumë gjëja. Kaq, pra, se s'mund të më jap dikush urdhër mua nëse unë s'kam pra, varësi ndaj atij. Pra është diçka e madhe që përtej shpatave të zotit Lapaj, mendoj unë. Kjo është historia, sepse nuk e do një mandat zoti Lapaj, po një mandat Elbasan e merrte. Dy a tre sa merr në Tiranë, gjithë gjëra, do ishte gjë e mirë për atë. Po pra, po, tani rruga na çon që Lapaj financohet nga Berisha. Nëse shkojmë trash trash. Unë as e kam dëgjuar, as e kam parë këtë. Jo, logjika, logjika them të çon. Tani, okay, uh, po pas këtij momenti që u bë gabim kjo marrëveshje, uh, nuk është se fole me këta që të kishin kontaktuar më para, se nuk ia vlente më se s'kishte më kohë. Ne fola me të gjithë, kam folë, mm. tash mos më kërko, qoftë me zotin Lapaj. Jo, jo, s'kishe po, pra, ç'bëje më e kam fjalën. Jo, kam folë qoftë me zotin Lapaj deri në momentin e fundit me zotin Shabani, zotin Pano Soko, mm. juristët e kemi komunikuar dhe nuk është nevoja për të shpjeguar çka kemi folë më. Jo, unë po ndam përfundimisht që nuk ramë dakord që unë isha unë i cili personi të cilët nuk pranova dhe refuzova që të vazhdojmë me to. Jo çka thonë ato që morëm ne vendim kryesinë. Po atë natë një orë përpara mblodhën kryesinë që pranuan mu. Mhm. Mm me datë 12, me datë 13 unë nuk rash dakord, thash vazhdoni rrugën e juaj. Tani, Partia Socialiste, kryeministri Rama ka bërë një ftesë edhe publike për ju. Madje në mos gaboj, 3 ditë më parë unë kam parë uh, një status në rrjetet sociale, një video mesazh, kandidatja një nga kandidatet vajzat e reja të Partisë Socialiste në Elbasan, besoj e keni ndjekur. që ju premtonte ju nëse do i bashkoheshit Partisë Socialiste se ç'do të bënte për kthyer në investime në zonën tuaj. E keni ndjekur apo? Besoj ajo ishte pjesa më konkrete e ftesës kam përshtypjen se ajo nuk e ka bërë me kokën e vet. Pse e ka bërë me kokën e vet? Dëgjo. Ne jetojmë në Shqipëri. Kemi lidhjet, gotimin fisi, farefisni, mm. miqësie, njohje, gjithë Ajo Shqipëria, do të jemi të qartë tani. Po. Nuk është vështirë as për ty dhe as për mua nesër, po të gërmosh të gjesh një lidhje miqësie për të takuar, për po. një bisedë, për një nder, për një respekt apo për të patur një kontakt, të jemi të mhm. qartë, që nuk mungojnë edhe. Që në atë aspekt nuk është se ka munguar nga shumë, po të them madje shumë. Shumë po them. Edhe lista sepse është edhe socialistët të cilët janë tani nëpër listat për të kontribuar, për të ndihmuar për të gjëra, gjë që unë i kam refuzuar, që të jemi të qartë, nga i pari deri i fundit që nuk jam përzier dhe unë sot do bëj një javë dhe nuk po merrem fare me fushatën, absolutisht. Nuk po merrem me punët e familjes sime. Dhe nuk kam vendosur asgjë. S'ke pasur ftesë zyrtare nga PS ti? Domethënë? Nuk kam Se që të kanë kontaktuar deputet, po pra, nuk kam pasur, jo, nuk kam pasur ftesë zyrtare, që të jemi të qartë. Nuk kam pasur ftesë zyrtare absolutisht. Përveç ftesave publike që ka bërë zoti Rama në atë lloj po. forme dhe gjërat, ose diversionin që ka bërë zoti Rama, që të jemi më Mirë, më saktë. Mes atyre vlerësimi ishte i konfirmuar. Dakor, dakor, dakor. Se ai e ka të tijën atë lloj. Dakor, dakor. Edhe unë po ju them një gjë. Më konfirmoj bisedat e disa kolegëve socialistë që më kanë thënë që është e turpshme që mos jesh ti vazhdimin politik në Partinë Demokratike, sepse mbas Sali Berishës njeriu më i fortë që ke bërë opozitë kundra nesh ke qenë ti. Po, është e vërtetë. E kam marrë ndoshta si kompliment ose më bë për të bërë qejfin tjetër gjë. Jo, ke bërë opozitë më po, origjinale ti. Origjinale. Më bio, po, po themi. E kam bërë këtë gjë. Dhe mua më ndërprenë karrierën time politike në kulmin tim, ë, politik dhe më konsideru më shumëzuan të gjithë kontributet e mia me zero dhe kam thënë të shprehjen kur nuk ta din shtëpia, ta, ta di komshia. komshia. Kjo që u interpretua rëndom në media ditët e fundit si një e vërtetë që ti po mendohesh realisht për të shqyrtuar jo, nuk ftesën e Ramës. Jo, nuk kisha të bënte këtë, unë thjesht deklarova. E le të hapur po vendosi një kusht pra. Çfarë ndodh, çfarë kërkon jo, liri. Lutem, unë thash këtë politike. Thash këtë që çfarë konstatojnë dhe kundërshtarët tonë politik, që ma di vlerën kundërshtari im politik dhe nuk ma di. Dakor, po kushtin për kë e kishe ti? Tani, logjikshëm. Kushti që kërkoj liri politike. Tani, liria time. Dëgjo, nëse unë do të vazhdoj, tani unë deri më 11 maj, akoma mm -hmm. nuk kam vendosur, do, do lexoj rezultatin 11 maj një herë. Po. Tani jam akoma në moment reflektimi që të jemi të qartë. Jam në akoma në moment që s'kam ndarë asgjë në çfarë rrugëtimi politik do kem. Po. Mund të kem një rrugëtim politik ndoshta edhe modest, të një force politike.